أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد في دنيانا وأخرانا، لا نحصي ثناء أنت كما أثنيت على نفسك، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتاب العزيز: وسيدا وحصورا. صدق الله العظيم. اندروار جماعت پراجت شکایت فلمندریمت تونا اللہ دیتا کوئی نظر اس کوئی چتر کوئی پرشندیتیت تونا تنگروہتا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم اذا فامیلیس تی اذا جیس نیرزوے që deri ditën e gjykimit, deri ditën e kiametit do ta pasojnë, do ta ndjekin rrugën e tij. Lutja jon si gjithë gjuma është që Allahu prej neve edhe muslimanve anë mbon ta ban kabul namazin e gjumas, ti ban kabul gjitha ibadetet që muslimanët i afrojnë për Allahu xhalla xhelaluhu. Lutja jon po ashtu është sot në këtë ditë të madhe që çdo punë, çdo vepër, çdo lëvizje matimt ummeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam taban para Allahu jalla jalaluhu wa jalla shanu. Kur thënë temën ton të parashtruar para xhamatit çish para diave në lidhje me atë që Islami i ka thonë hidhrim, në lidhje me shkëndijen e cila siç tham vend banimin, strehimin e ka në murin e mremshëm të zemrës, edhe rënja e idhrimit është zjarë, dhe të thot rjedhë prej zjarit. Nëse prej javës kaluar kemi harru diçka, me siguri se gjithë legjeratën në nuk e cekim, po e cekim një gjo me ditë ku jemi e tani vazhdojmë në atë që kemi pregadit për të thënë sot. Nëse je i idhruar, mërë abdes. Inna shëjtane khulika minë nar, wa innama jutfi un narul narul ma. Shëjtane është i kryuar prej zjarit. Zjarin e fshin, e shim, e shuk uj. Tha nëse jeni të hidhruar mirë abdes, nëse nuk në kalon ja Rasul Allah, tha uluni. Nëse nuk në kalon, tha shtrijuni. Gjitha këto elementet të shtruar në këtë hadis të ma janë përmbrojqen e njerit, janë përmbrojqen e krijesës më të bukur, janë përmbrojqen e ndërtesës më të mirë që ndërtoj Allahu xhalla xhelaluhu me dorën e fuqisë edhe madhrisë ati. Përmbrojqje, për me qeni mbrojtër, një element prej elementeve pa tjetër e ke për detir me zbatu, aja është që ti mos t'hidhrosh, po t'kesh e kujdesin, e nëse duhet atëherë duhet pas kujdes. Ku Shafiun radiallahu anhu e pytën, i than imamit, a ka vend ku muslimoni zban pa u hidhru? Tha ka. Cili vend ashaj? Tha nëse para komve të muslimonit harami halal bot, nëse para konve të muslimonit harami halal bëhat. I than imamit, e nëse muslimoni këtu nuk jëllohet, qka është pra? Tha himar, tha është gomar. Imami Shafiu kështu përgjigj, tha nëse këtu muslimoni nuk jëllohet, ma hua, tha hua himar, tha është gomar. Nëse halali para konve tu a haram bëhat edhe ti nuk je nësh faktikisht këtu, nuk njën për ta, mos je njeri. Se mo musliman as edhe ma pak, musliman edhe ma hiq nuk je.
Rasulullah a.s. u hidhon të në disa raste, ishte në disa raste i hidhruar, të ishin sahabët, shenjat, të cilët u manifestoshin të aj, në momentet kura ishte i hidhruar ishin këto, ju skuqshin syt, sa ju skuqshin syt, folte edhe piskate dheri sa na u bindeshim, se ki kur mos dalet të folë. Atë shumë piskate nalt, edhe atë shumë vikate, atë shumë nga në të zonin, ju skuqshin syt, bardhat e sinit ju skuqshin, thëshmi na, ki kur s'dalet mo. Cëllët ishin këto raste, kur aje e shifte edhe ishte ndoshta prezent, apo u lajmëronte, se një haram, prej harameve që i boni Allahu Gjelle Gjelalu, halal ko bëhat. Kjo, ki definicion, me siguri se e do një zgjerim minimal. Qka është ai haram, qka mundet me ndohë para kam vetona, e nam, në që duhet jelnomi, e ndoshta si jelnomi na. Kur në muzi i njeriut, mirët në përkambët, kur ndari i gruës edhe i motrës edhe i bijës në përkambët, atëherë duhet hidhruar. Kur pasuria e muslimanve, pasuria e besimtarit, derdhët këtë, duhet më hidhru. Kur ndari nënës edhe i babës në përkambët, duhet më hidhru. Duhet më hidhru atër se kohën e ka hidhrimi. Kur rena edhe shregullimi edhe fesadi rritën, kur rishveti kalon në popull edhe patar skrijet pun, atëherë duhet me udhru të gjithë, përshka këse këtu harami halal për bëhët. Kur alkoholi edhe bijozi, edhe prostitucioni, edhe droga edhe loj haram lëqe, kalojnë në rralat e popullit, edhe e shiqojnë një popull me busqeshe, a i popull faktikisht për busqeshe para vdekjes e nga dalshme, edhe bëgji për do me mendu ndoshta se ashtu kalu për rrugisën e shëndosh, a i ka vu kombën e vetë në një dras më të kalbët ku se ka vu asë një popull, pa i faktikisht i kanë hubë ndjenjët e gatshmërijës për të ndëgjuë dhe zbatu fjallën e vërtit. I kanë vdek qelizat e dëgjimit fjallës Allah, i kanë vdek ati i popullin ndjenjët, a i më faktikisht nuk e din kjo ku vrat me smrami. A i mundet për një roj të pasulit peshak me u bo hor me vlaun e vetë. A i mundet për një petë makarës me u bo hor me grun e vetë. A i mundet për një gjilpon apo një lom të shpia me ngrejt 100 ton za për pjetë. A i mundet me i bo këto. Po nuk ka i shkreti guzim fare. Edhe atër, fare nuk ka guzim. Me ngrejt zonin para harameve të përgjithshëm. Nuk ka fare guzim. Me nërejt zonin para asaj edhe mo hidhru atje ku meriton, ku hidhrimi ati ndoshta pare bën, a gjeska mundësi, për shka këse, a i mendon, me të ati se unë po e qiloj, kur s'po përzihëm në atë e shka pëndodhë, kur s'ke gabu ma tepër inderuar, kur s'ke gabu ma tepër, shka ose në këtë rast, shka meriton njoni prej neve, ose shka meriton gjithë populli në këtë rast, Allahun Kurani Kerim shumë qartë e ka thek Bismillahirrahmanirrahim Lu'inu alladhina kafaru min bani Israel ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Fa i ka malku Allahu Yahudit, i ka malku Allahu Yahudit në gjuhën e Dawud alayhis salamit, për shkak se ai ishte jati fisi, i ka malku, fa merituan malkimin. Ta qka kanë bë, o Allah, qka kanë bë ato që kanë meritu malkimin tëngë, ta kenu lajet e me ahona munkerin faalu, ta kur kush prej ative nuk kish guzim me ndalu qetrin për veprën negativ që e bante. Luajnu lëdhine kefaru min bëni Israel, ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, dhalik bima asau wa kenu ja'tedun. Tha banë në gjuna, e ishin të tepruar në gjuna, e një gjuna prej gjunave që në te, ishin të tepruar, kur kush nuk kish guzim me ngrejt zonin, me thonë, o popull, gabim e keni, o bha haqiler, gjem të juv janë përzi në pun të ndita, o hoxalar, keni fut kokën atje ku se keni vendin, o gjemot, gjem të juv shkuan pësht, o gjemot,
para 50 viteve, larg shumë, para 30 viteve, larg shumë, para 20 viteve, para 10 viteve, në vitin 1990, thëjshin 200 persona, ishin Zagreb, që po u dishin të registruar, që po mirëshin me një haram, i cilje ka emnin drogë, si pas fjallorit sotit. Tash po më, kështu pra, ishin 200 persona me një 2 milion qitet, ishin më herët pak 100 persona me një shtet, 100 milion banor. O popull i dashur, o ti që ke humë guximin me luftu haramin, o ti që ke humë guximin me fol fjallën e shëndosh, me një katun 500 shpi, lajmiria është 17 persona e han edhe e pin drogën si shtë që pin ti dohonin. Me një katun 500 shpi, me një katun me 3500 banor, o ti që e ke humë bimunitetin, o ti që ndoshta me ndonë diska hoxës me i thonë se e ke gabim, o ti që i ke mundësi mdoshta ta hanë mendja me tregu se këto qertë nuk pobojnë. A di qka të bëjsh, qko largë, qko me arekazmën edhe në zërri drasat e patosit tanë, maj spari qatë punë drejtoje e tani qerat punë me siguriti i ke malet me i drejtu nëse lip ndihmën e qerve, edhe ata vetë jo, po nëse kërkon ndihmën e qerve. Inderuar i gjëmot, Allahu gjëllë në gjëllalu vë gjëllë në shanu, ne edhe në mosoj, se në haram s'ka jet. Tha Rasulullah a.s. me guën e vetë të pasër, tha ma gjale aleikum da anthi shejin harramahu aleikum, s'keni ilaq, as s'keni shërim në ati që Allahu haram javë ka bo, do të thot, as jet s'keni, se për qenë jet e mirë, du të me qeni shëndosh, pra tha s'keni shërim, do të thot s'keni jet, a që si ta fut një dorën, a që ku Allahu gjale gjelalu e ka ndalu. Ne jemi të vetë dishëm, se për këtë punë populli nuk po i dhrohet fare. Ai i dhrohet për një abdi bushtajat pasuli që ka hinjoni e ka morë nërë. Ai i dhrohet për një abdi spesa që hini hajni i morë nërën e hujë dhe i qitin pazar me shqit. Kja punë negativ. Këta Allahu se donë, këta pejgamberi se donë, këta njerëzia se donë, Islami edhe ma pak se donë, kur kush këta se donë, po ja njerëzit e bojnë. Mirë po në krahasim, në komparacionin e vërtetë. Këto di komponenta janë shumë largë njëna prej qetrës, se njënit i ka vend spetat, i ka gjek buste veta, e njënit ka shti i drog, ta ka gjek shpirtin tëndë. Ta ka gjek shpirtin. Inderuar i gjëmot, nëse dikun, Allahu në kërkon më i hidhru, nivel popullor, këto duhet me manifestu hidhrimin. Këto duhet me manifestu hidhrimin. Jo në atë ku njërzit folin se a i mranoj muë, jam jelnu. A i mrandoj muë me një fjalë. Au, au randoga, a kaq armaturën e hole kia, armaturën a 3 mm tel, bakrit e ki që ti s'po e manë as një fjalë në ta. Fjale ash, me ranë se plo që e betoni që e qenë shpiti. Pra asaj, aj që e fole, ka vendos me fole, se aja shi ligë. Aja shi ligë. Pra te njoni pyti hoxën, tha, hoxë, ju po thoni me afal njerit kërë gjithënot. Me afal njerit, po dhe tha me afal. Sa her me afal? Sa po në tretën her, tha mos kemi fjal, tha. Në tretën her mos bisedoj miq. Unë kam një fjal private, e thonë muslimonit afal 33 her. Private kam këta. Muslimonit afal 33 her. Tha po unë fal a i ban keq, unë fal a i ban keq, a i te proj 3 her. Po ishte përgjigja hoxës, mirë. Tri herë a i të boni keq, a i ku të moret mira, a i skat mira, 300 herë ti me i bo mira, a i 300 herë kesh ban, se a i 300 herë keq qia i ka, as një të mirë se ka. Ja pra, pëta smjegoj me një shembul, sjesht pendel, për me kuptu me një herë. Nëse ti mashtrosh, edhe thu me tëndëm, me filozofien tëndëm, kam një gjarpën në mesh të filan ara, ti qoj për dit pak tëmën, edhe i qonë ti një qumsht për dit ati, a i për dit shka manë këtu në menë me të botije, për dit. Ti për dit i qonë ati tomël, a jasë një herë nuk banë menë me të thonë, falimderit pra, qenë ke shpirt barti, a i ti për dit tomël, a i për dit planifikon që ishme të kaqë. Pra nëse këta se ketë qartë, lave jam i dashur, ta është një tjetër pra. Nëse ti e merë një pjatë me tomël, edhe e lënë të strej i murit koçakit pullave tua, dhe në të bajnë shidare. Ajo vend për ditonin e ha, po nëse ti e këta në shpinën edhe ka një pull për dit e merë.
për shkak se zakoni i asaj është pula me hongër, ajo këtë ndërë ti e stadin fare. Ajo vetë mundet me pasuru, me qetsul qumë lukëthin e ratë për apetit ma të gjallë. Vetë më ajo për shkak se ajo me qumë shtin që ja ke afruti nuk ka shëndru prej dhelpë nësë me lajke. Ajo prapë ka me dhelpën. Pra të disa njerës ti mos prit ato me të bo mirë, pëse ti po ju ban mirë, se ato s'kan të mira, se prej njerëzve ka dhelpën, prej njerëzve ka ukë, prej njerëzve ka më për aslan, prej për te ukit, e prej njerëzve shumica janë më shumë dhelpën për katabijati modern i shekujve të fundit, ato qeshën si aslani, po aslani kur qeshët atëhera është më i hidhrushëm. Inderuar i gjemot, teme ajo në hapur sot dhjavë, sot një javë dhe sot, edhe në vazhdim ndoshta me armëri, inshallah Allahu xhellahu xhelalu neve na ban të mundur që ne asnjë gjë që është për ta thënë mos ta lëm pa e thënë, edhe na ban të mundur që atë që e themi ta kthejmë vepër së bashku, jo një nga një, po së bashku ta kthejmë në vepër. I nderuar i xhamat, fjala hidhrim buron nga zemra. Fjala hidhrim nxjerr majën e kokës, nëse prej derseve kalume kemi harru se ku i në gjanë mendja e hidhruar, po e ripërtrime dhe njëherë. Mendja e ripërtruar, po i në gjaj ke një kuglës, dëvuar mbi kuglën qëtër. Ndash mere atë kuglën që gjuhët, e ndash mere kuglën që lujnë fmit. Që lujnë fmit, gazozin e gjepit fmive, e mush me inu dinja mja. Kështu sam javën e kalume. Mush me i vu dinja mja e të rinë ata. Unë mendoj se ekuilibri në këtë rast është i pamundshëm. Për shkak të peshës specifike të pakoncentruar, për shkak të nojës së pavendosur, nuk rrinë di gazozat fëmijëve njëri mbi tjetrin, di mende të hidhruara njëra mbi tjetrën nuk rrinë. Fare nuk rrinë. Se i cili don me qenë sipër. E çka duhet me u bë ative? Tham zbulimi ri, ama në formë kritikës në e tham, javën që i kaloj, zbulimi ri, njoni kishtë zbulu një gjatë, dhe po, tha, kjo ka mundësi, më u likë fidu ki problemësi, tha, të dit ato milion të tokëve që vesh, rinë më mirë. Tha, ki zbulim shekullor qenka, në kushu di se shka u zbulu, Rasulullare së ratu sëram, tha, a jeni të u idhruar, tha, ullnu, se që leva që vesh të okullnu, para 1500 viteve. Tha, mirë një abdes, nëse si u kalon, ulluni, si u kalon, shtrijuni për toke. I than, ja Rasul Allah, që të gjonat të gjitha i kuptum, që ketë shtrimen për toke, me ushtri me bark, edhe ata me kusht me bark për toke. Me ushtri me bark, jo në shpin, me bark për toke. Tha, ja Rasul Allah, që ketë shtrimen për toke, a ka zbërthim që të tha, ka, ka, ka. Zatën, në islam s'ka gjosh ka nuk ka zbërthim. Po natën muslimën zbërthim e të shpërthim, e problemi nuk u zbërthi, ose nuk u zbërthin problemet me ta. Tha fëmit, i nderuar i Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mësusi i njerëzijës tha, fëmit, kur të kenë frikë prej vetimës, apo prej murmurimës, apo prej qenit, apo prej diçka tjetër, ato ku shkojnë me hek frikën, ku shkojnë hek frikën ative, neuropsijatri largë e ka ambulantën, hoxha e ka shpijen largë, ajo mundet me qenë një natë prej natave apo një ditë prej ditve. Tha, kush javë hek ative tutën? Tha, ative të frigën në të rast javë hek vetëm një gjo, ajo gjo e ka emnin preni i nonës. Kur të binë prend në nënës vetë, ato atëherë pajtohen me fatin që ju ka ndodhë. Se ati e gjojnë butësien matë madhe, ati e gjojnë strehimin matë gjone dhe matë madhe. Nona, e shka kana kjo non, fjala non, shka kana, unë s'me s'legoj se të fjallën non, se se kam ati derzin, por një fjallë po e tham, qka është non? Ajo edhe të re, edhe oj non. Edhe e hanë për jasaj dajokit, edhe vike ato kuku non. E që kjo është pra ajo shka e ka emni non në këtë botë? Shka të me thonë kjo? Edhe dajak me hongër për jasaj, edhe oj non me vikat. Shka të me thonë? Ska strahim qeter. Ska strahim qeter. Kjo tani në këtë dunjo, në sistemin e jetës, kjo në fesh, ka të me thonë në shëriat, në landën e besimit, si manifestohet kjo? Në landën e besimit kjo manifestohet, o haqitek prej nonës, e dhikato i non, kjo në landën e spjegimit, në landën e besimit islam, spjegohet në këtë mënirë.
O Zot, prej ti e paha, me ti e pëndrohëm, te ti po lipin dhim, te ti po shtetëm, s'kam qeter, ti e a i shkam gjikon, ti e a i shkam dihmon, ti e a i shkam shtik dush më lenë ma shpine, ti e a i shkam ofron, me ti e prej ti e mbrohëm. Me ti e prej ti e mbrohëm. Po, jo unë për një kur gjohiq, me vla unë si unë hidrohëm. Inderuar i gjëmot. Rasulullah a.s. në mësoj, se fjala hidhrim, prej ku filon edhe ku kryet ajo. Për çka vijet tërte ajo dhe si mundimi me unëzir? Të gjitha këtë i spjegojaj. Hidhrohemi për gjismën e dunjohës dhe njëherë. Dhe njëherë jëllohemi për kejt ata, e dhe njëherë jëllohemi për heq prej asaj. Prej heq. Qka do me thonë me qenë hidhruar për heq? A i që janë është gjeloz. A i që i ka gjelozin shpirt. Kalon për rrath arës njolit. Edhe e shatë mbushën me bereqet ata. Hidhrohet nga vetë vetiu pa asë një fakt. E aj, pse me pa asë arën e mirë? Pa fi e fakti. Asë zotin e arës se ka taku, asë farën që i ka ranë ta se ka pa, hidhrohet nga vetë vetiu. Me fjalë popullore, e giligic dishka mrenda në zemër nga vetë vetiu e ati, e tani ajo përpunohet manifest, përpunohet shumë thallë në mërënësi, kur aja është veç vetë, deri sa të kalojën smundjen, e cila smundje e kajmë në haset, e ki qka ka fitu për kësaj pra. Kja i hidhru për heq, ka thonë lillahi, dërrul hasedi, ma adelehu, bede e bisahbihi, fe katele, shumë hare kam spjegu këtë vargë të këti poetit islam, ka thonë hasedi, gjelozia, ashtë gjë, shumë e drejtë. Pse? Ka thonë e mytë zotnijën, kërkan që tërkan. Vetëm ati që i ban haset, vetëm ati i ban dam. Te aj këthajat negativiteti, aj vrahat me te, kurse qetri knoqët që e karën e modhe. Pra gjelozia është e drejt, nuk shkon të qetri, po gjelozin vetë, haset gjirë, vetë e lodhë, e shtrinë për toke ata. Në vend se ki njëri, në vend se ki njëri, të kalon parat mirave që i posedojnë qerët nëse ashtë musliman. Edhe thot, Allahumma zid lahu ja rabbel alamin, o zët, ate që i ashtove, shtoja dhe pak. Hasni të para pra. Dita të gjumë. Allahumma, tha Rasulullah a.s. Allahumma, ana basharun aghdabu, kama jaghdabu lë bashar. Tha o zët, tha Rasulullah a.s. On jam njëri, hidhrohem si qerët dhe njëherë. Pa nga marion i dhënot, a.s. Pa i mrejti dur, tha, o Allah, tha on jëllohem si qerët. Tha se unë jam njëri, pa e vazhdoj këtë hadis, se deri që tu jemi të barabartë, gjëmatë jam ndëruar. Deri këtu jemi të barabartë, tha unë jëllnohëm për shkak se jam njëri. E në shka më bojë, po jëllnohëm, pëse? Pëse jemi njërës? A e vazhdoj hadisin, në përmet hadisit të vazhduar, në thirë edhe neve, tha këtu hini, kjo në nësjetula ime e mësusit njërzijës. Tha Allahumma inni basharun, aghdabu kama yaghdabu al-bashar, fa un jam njeri, jedhnohem si jedhnohen njerzit edhe un, fa wala aqulu fi hin zalika illa ma yurdik, fa asnjher na tras nuk foli qetërsen përveç se çka tinte i pajtuar je. I dhuar po fjalët që i foli edhe na tras janë të vërteta. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu fa Abdullah ibn Amr është ai më i madhi njeri prej sahabëve që shkruajti hadithin kohën e pejgamberit me dorë. Fa ya Rasulullah, araka taghdab. Fa po të shof, ka një herë po jëllnosh. A të shkruaj tha, në atë rast. Çka po flet? Nëzën si Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Çështë gjëmatë jonë ka një herë e thojnë hoxha, sot çka kish pasme, diçka ish jëllnu sot. Gjëmatë jonë, shumë shpejt janë mërë menja se hoxha a jëllnue. Shumë shpejt ato e shofi se hoxha a jëllnue, se ato të shpia me pëthash, me fërterën jëllnuen me grata. Gjene në ngrejt zoni kujtojnë se dhe ajuk, edhe kjo këtu që asaj në gjani. Jo, kjo si në gjani asaj. Këtu folër fjale Allahut, e cila donë zo, i cili i banë barabar fjales Allahut me milimetra katëror. Edhe këtu duhet jetë zoni ngritur. Se vahji
fjala wahi e ka kuptimin fjala e nalt. Fjala wahi, fjala e nalt. Fjala wahi e ka kuptimin fjala që vjen prej nalt. Fjala wahi e ka kuptimin fjala që spjegohet prej nalt. Do më thonë se jemi hunç, nër xhamatin me spjegu. Po e spjegojmë prej nalt, spjegojmë prej shkall, spjegojmë prej këtu. Pra kjo fjalë do nza. Ama jo ishe dhnu, hoxha se e dhnu, heq. A i bile mu i dhnu me bom bash mu i dhnu. A i ndryshe bile duhet me bom, pi për mas duhet me kalzu dërës, pi ka shpina atje. Ose duhet me spjegu dërësin të dal. Si në Sofin 43. Inderuar i gjemot. Tha ja Rasul Allah, po të shë të hidhruar, a të shkruj. Se njeri kur tjetë i dhrumë, shumë zora shme e shenu kur të fulli. Tha të shenu edhe kur je i dhruar, tha Rasulullah a.s. Uk të bëhanni, tha shkrujt, që pa them, kur jam i dhruar, wala akulu illa l'hak, tha se edhe atëherë, kur të gjohë që të sen nuk thëmë përverë se dëvërtetën e Allahot. Tha shkrujt edhe atëherë. Se une kur jam i dhruar dhe me thonë, nuk jam katunar kish dalë pi takë të filoni. Unë zdalë prej binarit asni herë, edhe kur jam i dhruar, edhe kur jam i pajtuar e foli dëvërtetën e Allahut. Tha shkruj edhe atëherë. Omar ibn Abdulaziz, khalifja i pesë të muslimanve, për ka vlera dhe për ka nderi, për ka drejtësia, jo me zamanë. I shkrujti më dokë se spjegova për përtri edhe njëherë. I shkrujti një kadijës vetë një letër për javës kalume apo të para kalumës. Tha, mos gjiko kur je hidhruar. Mos gjiko kur je hidhruar. Një gjikacit në shtetin e vetë me një qitet qeter, i shkrujti një letër, khalifja. Tha, qka me bo? Ate e qinta i hedhruar, burgose. Burgose. E kur të kaloj e hedhrimi gjiko, la jekdil kadi, wa hua gëtben. Nuk guzon gjikat si me gjiku, kur ashtë i hedhruar. Për shembul, a i hedhru me gruën të shpia a botim, ka arme më gjiku mund gjithë. Jo, nas një rast. Terit kaloj ajo që ke problem të shtëpia ka gje, këtu në gjithë islami s'ka leju me gjiku fare. Tërë të kaloj ajo. Problemet private e jashtë a pragu gjigjit, të gjitha e pasta i qitë. Kanë thonë, që ka do me thonë nuk gjikon gjikaci i idhruar. Kanë thonë, zgudzon me gjiku as kur ashtë i ondë. La jakdil kadi, wahu e gjeja. Nuk gudzon me gjiku gjikaci pa hongër. Dutë me hongër mirë, se tu gjiku barki nëndë të mundet me deviju rrugën e gjykimit. Dutë me qeni ngjitë. Ka thonë, që të sen që ka duhet me pasë? Dutë me qeni lirë. Duhet me qeni lirë. Për shembull, prej nevojave që krin njeriu brenda ditës, duhet me qeni lirë. Nuk guxon me qeni i ngushtuar prej ujit apo prej diçka tjetër, duhet me qenë total i lirë, e i lirë mbi i lirë më ul, pa fije problemi të jashtëm me shiqu ligjin edhe me gjiku drejt, masi ti ketë kaluar dhënimi. S'ka me gjiku i hedhnushëm. Ka thonë, po mirë, kur të më kaloj e dhënimi, tha, eqdi alejhi bima jastahek, tha, gjiko veç aq sa e ka meritu, as ma tepër, as ma pak. Njëherë, Aisha transmiton, se qenë ka i dhënu, vetë, kështu transmitohet se Aisha, nënë e ju, radiallahu ta'ala anha, qenë ka i dhru një herë. Ajo Aisha ka qenë gruhe për nga mërë, talë i sato sëra mirë, po atë ditë që i vdicë për nga mërë, ajo i pa 18 vite. Ata e la 18 veqare, ishte shumë e re, po gratë, kur ta bojnë një jetë më i dhnu, ato bile fare nuk e shtinë statistikën e tefterit vetë, se për sa duhet më i dhnu, a për shumë për pak. E ka vendosë më i dhnu dhe u kri, a gjilpon është ajo, a kostim është ajo, a fjale vogël është ajo, a një mrol është ajo, sprish pun fare, mundet me qenë një sandal, i keqë edhe a i dhnu, u kri. Rasullullah R.S. hetoj, se a ishë janë një dit, ishte i dhnu. Edhe ju afrua sa i tha, ma be luki, qka ke, kështu i tha, qka ke, tha,
a shejtani jot ka ar nga ta. E wa kat gja e ki shejtanuk, fa a shejtani tu ka afrua. Ndë gjo gruja. Oj ti nane ometit edhe une e kam një. Ama Allahu ndimoj, fe da'autu Allah alejhi, fa aslam. Fa unë bona një lutje të Allahu për shejtanin tem, a i kaloj në islam. Që ta shkur gjohës po banë që tërsen, vetë për më tregon për të mira. Shejke bo shejtanit tem. Ta ka mera i sëtu sëram pat një, e lutje Allahu në dha i kaloj në islam. Pra a i shejk ishte një, unë sa i kam, qka ta mërë me një? Kam dëshiren që Allahu të më këtë lonë me një. Kam dëshiren që Allahu mësë mi kështë lumë rapa ma shumë se një. Po unë që shpo e shofë, prej të di pjezve, prej të di mileteve, Allahu në Kurani Kerim, me ajetin e fundit e mbylli Kurani Kerimi për ka radhitja, jo për ka zbritja, tha, min el gjinneti u nës, shejtani është dy. Shejtani pjesa e njerëzve edhe shejtani pjesa e gjinëve. Shejatinul insi wal gjin, tha shejtanat janë dy, i njerëzve edhe i gjinëve. Inshallah për e lusim Allahun që të na këtë lanë vetëm me një. E me një të kemi pun. Unë ta kisha dit që kam vetëm një. Be po baj para Allahun gjëlle gjëlelu, se kishë qeni definimi ati, kishë qeni përplasër për i toke. I përplasër për toke. Fare s'ka shans me qindru për para. Ama qka me bo? Njapi insanve, njapi e gjinëve, apo njapi insanve, prap njapi e gjinëve, prej cëllit me umbrojt, shumë zore ke me të sulmu shumica. Apo do të tregoj se sa ke zorë shumë njerëz me të sulmu, të t'i shloj cëllët e gjamiës, apo cëllët e fëshnjorës me kaniguri, mush me ju nejtë rrë. Kejtë fëshnjorën, me kajtë vëgli ato, ama kejtë kaniguri. Ajë takshirim që po banë pra. Ti azgoni, ti i forti, ti i qëndrushmi. Zore ke. Për ata jemi të urnuar gjëmatin dërshëm. Jemi të urnuar se cili shejtanin e vetë me shkel. Jemi të urnuar se cili shejtanin e vetë me shim. Mos me lanë me punuaj të maqina avullit, të maqina e ati gjëmzvatit, ku buron një gjonë kokon tonë dhe e kohen një dhrim. Ule poshtë. Ule poshtë në zë rast. Ule poshtë në zdo vend dhe në zdo mënirë. Tham njeri jëdhënohet këtë dynjo për heq, jëdhënohet për gjimës. Si shka për gjimës? Për gjimës, arën, a ke dhënë për gjimës? Me siguri e ke dhënë arën për gjimës. A ke prej gullë për gjimës? Po, ke prej gullë për gjimës, unë e di, ke prej gullë për gjimës me kujshien, a u jëdhënohet për zortë? A u jëdhënohet për mushkrien, për plancim? Ajo gula si ka di koka, njoni ti metë me rak. Aje mor njoni, aje krije, e moraj krije. Qa ti bajsh ti vesh mu jëdhnu? E mor, krijesore, kjo u bitis, këtu vesh keran ta. Shkoj se gula ti kish pas di keran, as fat problem, pa jo ka një vetëm. Mundet mu jëdhnu për kejt du njon. Vlau ja mori shpina ti qetrit. I tha kjo ajemi, a qiti pa shpi për jashta. Për kejt, u boj, prap jëdhnim. Mundet mu jëdhnu për hiq fare, për gjo që nuk merë me veti pesh, nuk merë me veti as gjo, jëdhnosh edhe shash edhe rafësh, me smrami nuk merë me veti kur gjo. Ku kështu, ku ka kësi, kjo kua? Stadion. Del me shiqu futbal, ti ishi me i menqur, del me shiqu futbal edhe ti jëdhrosh edhe rafësh me atë tjetrin, kur të bitiset e rëmja shkon të shpia, hajde kalzom tash, qka ke morë me vete? Baram kur t'jëdhënu është, mirë është diçka. Jëdhënu me vlajnë t'a ka morë arën vendë gjëmatë. Mëllaj e kupi, thotë qka ke këtu, sa vlazni jeni di. Sa tokeni, 10 hektar. Gjismën njoni, s'ka diskutim fare. Ka dalë be është ku ka dalë. Thare mës tani gjismën, kështu të thëmë të dera. Mës tani as një harf, hecë, du me diskutu për këta. Di vlazën e dajnë pasurin ka 50. U kri. Për të stadioni kur qash me kujshien, edhe me katunarin, me misafirin. Edhe shash vinë muet e dera do në kënë gjo. Edhe me shku me këshirë që këtë problem. Edhe ka zë, qka të famunin atë me zhlisin a gjithë? Ishin re për topin. Njoni e tha, kështu një djetar. Unë zdita me thona e tha. Tha Allah, Allah. Tha me një stadion. Me një stadion. 50.000 vetë. Kejt krijet e mushme, shanë edhe rejnë për një krijet shprast. Topi, kri e shprasë, mërë nësë ka kur gjo herë ka.
kejt këto tha dalën, dalën atje, shanë dhe rajnë, kejt krijet e mushta për një krijet shprast. Kështu e thaj, e vërtet, për një me për një krijet shprast. Inderuar gjëmot, o gjaliri, ik prej vjetës primitive, ik prej primitivizmit, se ndarësëm me shku me revolja është primitivizm, ik prej kësaj, është primitivizm, është tine revolën në kukë, edhe shkove ndarësëm i grishën, e dikush je, s'ka mune mundësi, po me pas mundësi, kërë jo të sukur shka i ka numrat para dhe mrapa, ti kisha vu edhe une di numra, di tab, di tabela ti kisha vu, në të dija ti kisha shkrujt në gjikës, ti je primitiv, edhe në shpinë ti je primitiv. E të ledzoj shin kejt bota, se ti që shkon me revolën darësëm, je a i primitivi. Që shkakton jedhnim e gjakderje, ndoshta edhe varrime, je shkakton jetima, shkakton njërës veja edhe dvej, edhe jetima, bo është faktor. Ne edhim faktikisht si pas islamit gjëmatin darëshëm, qëllisit, qka po flasim? Ne s'po sulmojmë fare se kemi me sulmu, kemi ven, s'po sulmojmë fare. Se kush vdic ka pas me vdek në atë sekund, kush vdic s'ka mund me vak një mili prej asaj nuk prej ati momenti. Aj që vdic s'ka pas mundësi me du mo, po e kemi obligim me lanë me vdek të piqaj. Vratë një të pahiri, janë falë dhe duhet falë për një mur. Janë falë dhe duhet falë për një mur. Nuk të falën gjithë një ato, se këta në pasë pasë ti e ju e të shiro, qëtë një ditë edhe qëtë një vend një. Nemë në Allahu qëtë një nuk për jëthojmë. Për jëthojmë gjithë populli që janë jashtë të gjamiës edhe ative që janë gjami mrenë. Prasjet pahiri duhet me u falë. Se ato është regull me i falë, është burnie modhe me i falë, është gjennet, familja masa ti të vrabit gjennet që në kejtë me ta para parë. Gjithë ajo familje se i cili prej ative, disa antarë hedije prej Allahu Gjelle Gjelalu i kanë gjennet me i morë. Kjo është e vërtejnë s'kudon ku kush me fundrishë për këta. S'kudon, se qashtu është. Po e qëta është e vërtejnë, se me pas mundësi ti kisha gjithë ti numrat gjithë edhe shpinë, se ti si të shkojsh me revolën darë të primitiv je. Edhe ti o popull shqiptar, hala po jeton primitiv. Se ti modernizimin nuk po dojnë prej hoqës me morë, se ke vendos që tërkun me gjenë primitivin. A modernizmi me gjenë që tërkun, jo në gjami. Inderuar i gjëmonë, a i që banë revolë, a i që shkon me revolë në gzim, është primitiv. A i që folë fjallën e ronë, a i që me fjalli të akronë djenja të qetrit, është primitiv. A i që fjallës ronë qëtërin stinë me i postabën, është primitiv. A primitiv dhe me thonë njeri i kohës gurit. Njeri u që ka jetu në kohën e gurit. Shqiptarët po jetojnë kohën e gurit, inshallah për këta ju jetë hatri që po ju thamë. Se kanë vendos njerë të biu me të hatri. Shka s'pi ju shkon për huj i hatri po ju jetë, po me ndojnë se, por po lajbrojnë ato se na ka me të hatri që të në skidhje. Jo, skidhja nuk qitë të tu. Skidhja gjindet kur talisht primitivizmin një herë për gjithë morën ma shpinit. Shkojsh ndarësëm me një servis. Shkojsh ndarësëm me një lullë. E tim tisë ndarësëm me shka shkohet? Ndarësëm me lullë shkohet, jo me revolë. Skjari edhe këtimi s'kanë përbashkë këtë kurqo. Arma azja. Ato s'kanë përbashkë këtë kurqo. Unë thash me një, kur u keshën gjemote me një gjumashtë, si prik thash i notë. Edhe i dhrimi janë bajanon. Se gjithë rritë u keshën. Hajde tash pra. Shka është pësimi dhe arme? Ato atë një pedajs janë, asë kushuris janë, asë mik nuk janë, asë dashamirës janë, asë dosë asë kardëki, asë dosë jesë dhëki nuk janë në zveti. Qka do me thonë me darë në stadion, me ungus me qetrim se një naon, po piton qetra polun, qka e ka kjo kuptimin, qetër sen për vetë se një popull primitiv. Mos po do dikush me ngrejt gjishtin me thonë, jo, ka dole pak qëto, se vetëdia komptare ka shku lërë. Ato që i thanë vetëdia komptare kanë shku lërgë, ato ja prishën baglomat kombin. Ato që i thanë vetëdia komptare kanë shku nëllë, lërgë kanë shku, ato i shfrizu në rastin këti populli, do shta me amor një vot, apo një simpati me i realizu interesit e veta. Popullin tonë vetëdia në të i shku të poshtë, otë popull shqiptari ndëruar, për shkak se fejën popullin jonë e lanë ma shpine, Allahun të lezëveru arru.
Allahu e harun, me nga mërën a.s. e harun, e hasmun hoxën, e cili ndrisën hoxën të i thonë ati, mërë vesh po e qunë punën me hoxën, e qunë punën me hoxën, një salanxak të kaku, një përkundës salanxakisti, me thonë dhomë qa hoxëa, më nalë zobë, të më në punë, zionë, më nalë zobë, që përdo njëri zionë, pre ati, zaj përdo që, zaj ati jasni, Hoxës kur s'je me afru një 40 jasni ka më thamë. Kur s'je hoxës me ashtru si maravlavi jam i dashur, te pihin prejt e dera shpijës vetë, te serit e dera kursijës kur t'vele, me ta po këtë ters në gjaminë sot, inderuar a i që po dënë me të mbroj tije edhe familjën tonë dhe prej matë pa të shirushmës. Andash ta mësim të bëjti, jem zoti me ishtru te pi prej tirve aeroplanit që tërkuj. Jem suti me ishtru të pi edhe me pa televizor ku ishtrohet të pi. Jem su atëm i pa, po që jem su tonit me ishtru të pi para këmbe, për shkak se halat e kështë ju ambëlsinën kur i joti në emnin e Allahut këshillën edhe të mbron atë që e ka emnin familje, edhe të mbron atë që e ka emnin këmbë, mbron atë që e ka emnin fe në mënirën më të bukur. Po jem të ti lavi jam i dashur, me ardhë njoni me të majtë mledhje, edhe me thonë, me të limu për shpinë, me thonë, hajt ju rini e dhe rundër gjashëm të ju mo, si nisi ato plesh ju i një qershti, dhe tia ka shku larkë, shti deltin sa vjona gje, edhe jashan nonën nipit. Kej, edhe kjo ndodhi njoni, nipit jashajti nonën kish harru se ajo nona ati jam botraktivë. Këta e ti nipi ka ka ndodhë rini e dashur, ti vetijës larkë komptare. Shumë vetë tije, mërëvesh ku këti shku. Edhe unë dalë me pa futbalë, edhe unë kam lujtë futbalë vetë, edhe unë sot stas 46 vetë njafë njëherë me një vend të në rëthim, me një shoqë të ngushtë e lujtë ping pong. Sot që ti 46 vetëari kam njëherë njafë lujtë ping pong, sot mas tika të më pakë, ma drejtë, gjumohet mas tika, sot mas tika e lujtë një ping pong edhe aja lujtë. Po e fillojmë të qesh, e mbarojmë të qesh, e mas shumë si unë e hupi prej shoqitem se a e lunë më mirë. Po maj smrabi, a e lunë më mirë se unë, daj më munaj, daj më mirë e lunë. Të qesh e nismi, të qesh e sotë. Më s'ka hindo është a gjarëpën e përbarë këtë betmishti për të alesh ka të dole, a bo. Me kanë, kundër kuj, ta shajsh një njeri që pol gjuhën tonë, ta shajsh një njeri që pol që ka në në ardi ashtë modra jodë. Ta shajsh një njeri që nërë të tush me unë sofer me dandarës e zase. Ta shajsh një njeri që gjalli jëtë me gjalli në ardi ushtarë shkojnë bashkë. Dhe vetë njëri mbi qetrit. E mu e më thanë të mpalli, pas jam i dhruar. Mu e më thanë, e pse ti që ata oqa lartë ti e që të banën horë, se ti s'ju thave shka të thanë ato. Më shumë se njimi herë më thanë. E të tash ju më kallëzëk se s'ju thash pra shka më thanë ata. Nuk ju thash, se unë i kam punë të mija në vijat e gjatë atër i ndimi vetë qka të vinë. Unë nuk jam thash qka ma thanë, se ndosht ta gjali jem me gjalin e ati e bojnë ushtrien kre vetat njam nja. S'po du me e oprisht të renin ative. Unë nuk ju thash, se ndosht ta nipi jem bojnë dhondre ati, ose nipi ati dhondre jem mas 40 viteve. Për atë nuk ju thash, ative që s'kan lindë s'po du me e oprisht të renin e jetës. Ative që s'kan lindë hala. Unë nuk mua se më interesan fare shka bojnë shkurt pamësit. Mua nuk më interesan fare shka bojnë ato shka kanë pak men. Mua nuk më interesan fare shka bojnë ato shka ju interesan sot e si ju interesan nesra. E mua më interesojnë dimi nesra të nena shka të vinë ative që s'ka lindë hala me avlon terenin e pastër. Me avlon terenin e pastër fare. Kështu duhet me bo men kur të thojë dikush ate që s'jeti fare. Kështu duhet me bo men muslimoni kur të sulmojë dikush për një gjonë që ti s'je ati pari fare, duesh me bomen. A e bone ate, unë për dimi vetë tane duhet me mëndu. E keqja me keqja nuk me keqja nuk thejet. Unë baj sabër në këtë mënirë, mas 500 viteve, mas 600 viteve, ative shkat lindin që u shkoj e jeta mirë. Unë s'po du me lonë një histori se filoni, i tha filoni qka i tha, jo, asnjëherë. Po ato u të lovitën mende edhe me nduhen se mas i kis po folë pra, me siguri në shka po thojmë që në ka vërtej. Masi s'po thot kja zxo, ne pa mi qilu. E kjo ku i nxanë këto njëri në këtë rast, këto i nxanë ati hoxës, që i kisha spjeguën këtu para disa veteve në Ramazan, në dersin e taravijave, i ka një 15 vite.
në Taravia Ramazan. I këshin shlut fëmijët e katunit mrap, me lujt me hoqë. Fëmijët e katunit me lujt me hoqë. Së në i largoja i farë ato, se ishin kalabalëk, sa o të shuna, o e vlatë. Hek më një qafë, sa. Jena po kemi qef me lujt me ti. A shkonit. Në fundin e katunit e mërë një shpi, tha ka darësëm, kanë maru havët. Shumë u gëzun fëmijët edhe e lanë ullën, e lanë ullën, shku të havla. I heki, e tha u kërtalisa. U nalë hoxha, i tolovitëm mene, mene përzime. Tha mas i këto shku në gjë, banë vakimës ka për një me havë. Edha i shkoj. Edha i shkoj të hamë. U bindë. O gjemati jam i ndëruar. Jo kur të shuje dikush, kur të shajsh ti, mësu bindë se e ke qëllu pëse a i s'po fletë. Se a i s'po fletë se e ka vend anë atu pa largë. A i e ka vendosë në vijat largë të anë të hefës. A i ka autostradat e gata. A i me ndonë për ti edhe për gjallin tanë. Allahu Gjelle Gjelaluhu Gjelle Shanu. Ne dhe në bafë të mundur që tjetoj me një zemër shumë të gjarë. Në zemrën e cila duhet pa përstisht e muslimonit t'i njarë, zemrës një njëriut i cili e kishtë e emrin Muavi ibn Abi Sufjan. I tha, t'ka shan filoni, khalife, tha t'ka shan filoni, tha im në kalbi hadha, kjo zemrë, nëse nuk i banë, nëse nuk i zemrë mrenda, t'kshia të gjithu metit, vela san zemrë. T'kshia të gjithu metit, si mos t'i zoje mrena, vela san zemrë. Shka qëtin ta, e vogël, ta dhar i vogël. Allahu na bafë për të mundë shumë që zemrat e tona zonë shumë të këshia të qirëve. Na bafë të Allahu të mundë që lutja e unë pranon e zemrat e tona spaku të njajnë një zemrës muslimonit. Na bafë të Allahu të mundë që na të bajmë me vete, një enë me ujtë të vdajma, se herë që dhënomi të mormi një abdes, ose ti qeshmi vete spak në zemrë, ajo enë me ujtë të vdajma është, na këthojmë, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallejte ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, innaka hamidun mejid. Kjo është ena me bukur e cila na fladit në momentet e duara xhamatin ndershëm. Ne lusim Allahun xhalla xhelalu për kabull të namazit xhumas gjithë muslimanëve anë mban botës. E lusim Allahun xhalla xhelalu që çelimin të cilën do ta bëjmë Allahu ta ban kabull kërkesa e jonë sonë të arshë hapur që gjemë të tonë në agjen atë fe vendi ku luët futbali kur dalim talin të ashoqojnë atë fe lojnë dur në gjepa edhe mos të bojnë të mere mos të tregojnë primitivizm se primitivizmi mo mdoket se i ka arë koha me prenu Allahu Gjelle Gjelalu Huve Gjelle Shanu ne bafë të mundur neve gjithë muslimanve që prej kiblës ati mos dami asniher ne bafë të mundur gjithë muslimanve prej fjales ati mos ndami asniher o zot bana në njën e gjematit pegamerit të buar në esën ditin e Ummetit Muhammed Mustafa që ka vdek dheri tash për hirë të kësaj ditë gjumaj e sot banet gjona të ato jara për alimin ato gjuna që i kanë morë me veti banjel pak letësoj e vative gjitha vështësi që i kanë vorë me vet fmite tonë mbroj nga shërri dreqit fmite tonë dhe trite tonë mbroj nga shërri fitnës qerve dhe jabanjive jara për alimin lillahi l-fatiha